me patriotizmin. Djali juaj ka një tatuazh katana. Ka qenë ideja vetë tia personale, e keni shtyr ju ta doj kaq shumë, po themi rënjët edhe gjithë historinë që ka? Po, po, ideja ka qenë e ti vetë personale. Ideja ti personale ka qenë sepse e ka ndje të zemër atë se është rritur në frymën e patriotizmit në familje dhe në rrethin e ngushtë gjithë. Jo, dëshëtoja që është gjithë djemë dhe vajzë e Kosovës e kanë edhe shumë mirë, por Daku e tregon në fushë, është mundësia që e shikojnë miliona e miliona, e shikojnë ata që duan, e shikojnë e ca që s'duan që pastaj mërzite në për gazete, dhe kjo është pozitive për ne, donë që gëzojmë ne dhe mërzite në ata që janë shkaktarët e tyre fatkesive në Kosovë dhe që sot vuajnë suksesin tonë, kjo është shumë rëndësishme. Qfar vlerësimi keni ju, si baba i ti që e keni ndjekur në gjdo hapë ku do ku ka luajtur për kampionatin shqiptar? E ka ndimuar të rritet kampionatin shqiptar? Po, unë besoj që ka ndimuar edhe kampionatin shqiptar të rritet. Sepse edhe në kombëtare ka lejtarë cilët Silvinjo Logarit t'jenë në grumbullim të kampionatit shqiptarë. Flori, po? E thesha e patët vështirë momentin kur vendosët që të përfaqësoj Shqipërinë, jo Kosovën, kjo është një, besoj është një vendim i rëndësishëm dhe keni ndikuar ju apo ishte të dy në të njëtën linjë, pas do në të luanit për Shqipërinë? Nuk e dëgjoj. Po? Nuk e dinë se na dëgjoni. Atëre, po, Flor, përsëritë. Atëre, a ishte e vështirë të merri vendimin për luajtur për profesorin e Shqipërisë apo ishte diçka krejt normale? Jo, nuk është. Vendimi për përfaqësuar Shqipërinë ishte i mirëseardhur dhe i shumë pritur. E këshilluat të zgjidhte Shqipërinë apo Kosovën? A ka pasur ndonjë ftesa nga Kosova? Jeni ju? E ka zgjedhur vetë dhe unë e kam përkrah. Zgjodhi vetë të luante për Shqipërinë? Po. A ka pasur ftesa? Nga Kosova? Po, nga përfaqësuesja, po? I ka pasur ftesa në disa lojë miqësore, si i quajmë ne. Por në ndeshjen zyrtare nuk ka pasur. E kuptoj. Ndjeni keqardhje apo jeni i lumtur që luan me kombëtarën shqiptare dhe që do jetë në Gjermani? Po, jemi shumë të lumtur ne edhe si familje, prandaj edhe sot jemi komplet familja, jemi sot për të festuar dhe për të fituar dhe për të siguruar vendin e parë në grup. Më tregoni pak, vetë ai si e përjetoi kualifikimin, çfarë ju tha, emocionet, ndjesitë që ju krijuan? Po, mirë, shumë mirë e ka përjetuar kualifikimin. Është gëzuar shumë me zi pret vitin tjetër për të filluar garet në Gjermani. Nga i ka lindur Dakut djalit tuaj Mirlindit në këtë rast dashuria për futbollin? A keni pasur ndonjë në familjen tuaj që e ka nxitur apo vetë? Jo, nuk kem pasur ashtu, po ai është si fëmijë e ka dashuruar shumë futbollin edhe ne e kemi përkrah vazhdimisht përkundër sfidave që ka pas, pengesave, po me vetësmëri të madhe dhe karakter të fortë i ka kaluar të gjitha. A e ka një idhull, një futbollist që e preferon më shumë nga të tjerët dhe me kë skuadër është tifoz në Europë? Po, më dëgjoni, me cilin futbolist ka si idhull dhe për kë skuadër në Europë bën tifo? Tifo bën për Manchester United e ka idhull. Po një futbolist? Futbolist Ronaldo e ka në qefë. Po. Edhe futbolist e Manchesterit, gjithë. Ata i preferon gjithë, Manchester United. A keni një koment për trajnerin Silvinjo, para se t'ju falenderoj, më thoni një koment të fundit për trajnerin? Po, në trajnerin e përgëzoj shumë e përgëzoj dhe shumë e qmoj, shumë është trajner profesionist,
e ka bërë ekipën, e ka bërë ekipën shumë të mirë. Edhe besoj që ka me pas sukses edhe në Gjermani. Të falenderoj shumë dhe juroj sukses djalit tuaj edhe të gjithë kombëtarët shqiptare në vim. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe nga ju. Ishte shumë kënaqësi. Shumë faleminderit edhe sukses.